Kur më njeh. Maziste me dit. Jo, ishalla, çka është ajo? I ka hup zgjedhjet për asamble. E kam nanën time, në Gjergj, kur vendosa me u bo artist, e kjo që në moshën 15-16 vjeçare, tha kuku nonë, cirkus po të më bo Se arë njerëz të zyrës amerikane do në i kem fotografu. Tha që dikush kemi hongër. Edhe tha, që ka që pa të jemja, e nuk ka qenë ka vështirë me vdek. Edhe mbylli sytë për që më thonë, vazhdoni misionin. Të në fjali të fundit. Kur ja dha gullën Serbi. Po? O Rejmonaj. Ha. O nonën ti neve. Qa me livrit, Bile mikrofoni. Qështu ka i herë tu e prek. A di që s'ka ma mirë se me prek edhe me të livrit. Shëllën e vecis. Ha. Kujna më thënë s'ja ka mat, a ketëve ta man ju vjetë. Ti e 188. A nuk do për 2 cm të mot nomi? Jo, la për 2 cm po e lojna këtë punë. Shpejt, për gjajt. Po zotin për 2 cm për të me lonë mos më morë. Për 2 cm po du me të lonë. Kam du. Tre. Le të qetë.